jemi tani me gjyveçin. Kjo është vula, regjia. Është vula tek po, mishi, prandaj është kjo ngjyra. Pra çdo mish maturohet dhe i vihet një vul. Dhe jo më kotun e kam lënë të tillë. Pra ti çfarë është ngjyra jeshile aty më thënë. Mishi do të jetë i kontrolluar. Po. Dhe kjo është arsyeja që unë e sjell të tillë kështu. Shohim në ekran produktet e gjyveçit me patate, çfarë na duhet për përgatitjen e kësaj recete, përveç se mishit sikundër ju e kuptuat, mish viçi. Kemi 1 kg me gjysmë patate, 4-5 lugë gjelle vaj, 1 kokër qep, 1 lugë salcë domate, spec i kuq pluhur, gjethe dafine, krip, piper i zi dhe majdanoz. Ne ta marrim edhe majdanozin dhe përgatisim hap pas hapi recetën. Çfarë na duhet të kemi parasysh që copat e mishit nuk do jenë kështu të mëdha, por në copëza të vogla. Mishi faktikisht nëse ne i heqim kockën, nëse i heqim pjesën e djamit, çfarë ngelet? Ne të ham vetëm mishin e kuq? Pra mishi ka nevojë që ti djamin do ta heqim tani. Kockën jo se na shijon atë. Ti te djami nuk vendos yndyr, vendos shumë shumë pak dhe është e njëjta gjë. Gjalpin, me peshi është kjo pjesa. Një sekond, gjalpin nuk e kemi produkt shtazor? Po patjetër që po, patjetër që vjen që andej, po është gjalpin në produkt shtazor. Un vendos pakës. Siguria është e prelartë. Pra, vendos pak vaj bimore. E tham, pra e tham, vitaminën E nuk e haroj asë një herë, unë, ja. Edhe, yndyrën shtazore e kam, sepse duhet, trupi ka nevoj për të gjitha yndyrën atë fibrat. Duhet e që fare yndyrën nga trupi, absolutisht. E jo, jo, se bëjmë dhe të thate, nuk të shkojmë për bodybuilding. Madje, ishte një studim që kush eliminon yndyrën fare, dhe më thënë në minimizimin e saj fundimtar, është më i predispozuar për të vuajtur dhe për të prekur nga Alzheimeri. Jo më gjanë, jo! Jo më gjanë, unë e duaj në dyrën kushta! Ana e mire, personave që kanë kolesterol në trup, të pakton nuk preke nga Alzheimeri. Studimet, kështu thonë. Tani po, tani e ndrej që më abetin. Por ju vetat e projmë, sepse kolesteroli në ditët e sot në është të problem. Hoqa të gjithë pjesët? Deri këtu jemi në regull, pra të mos kemi shtresa, djani, pra kërkohet gjithmonë një shpiletim shumë, shumë, shumë i mirë, i mishit duke hequr laprat inde të jendu të presim në mënyrën e duhur të indeve, sepse zhjetet e më mirë. Këtu kam vaj bimor për skuqe dhe këtu shova sërisht pak vaj bimor për qepën. E shtoj qepën. Po si, edhe bërtet. Edhe të kam prerë mirë e mirë dhe bërtet. Kjo s'ka ku të shkoj kësu. Është ajo falem deri. Ja, me krip, me krip e shuajnë pak. Me pak është fare krip. Pa e shuajnë të ambyu gojën se s'ka, qa fleti. Ja. Hop, një përzjerje sërish të mirë. Këtu, unë kam prerë patatet në disqe që duat t'i skuqë. Pa, që mirë është t'i shtojmë, në të nëndzijen. Kam, domaten, e shikonën për... është bërë vaj? Të ngrohet pak se... Se pak minuta mund të rinatojmë, fillojmë. Ja një sekundë. E provoj me njërën. Vaj është i bolë, se më do dhe pak. Do dhe pak. Atëherë, tek qepa, unë kam qepën, kam mishin që e kam prerë në copëza mesatare, jo në kubik të vegjil, kam salcën e domates, dhe për hirtës e vërtetës o kam vendosë një spec, sepse domatja ishte shumë e bardhë. Dhe nuk më pëlqente të si një gjyrë. Pa tjetër duke shtuar plurin e kuq, specin e kuq të ëmbël, paprikën, regulon shien, por jo sa i speci i kuqi. Nëse ju doni, pra kjo është një gjep pak më vete, mund të shtoni pak speci të kuqi. Por, për t'i dhe nga të shien akoma, akoma dhe më të duhur, unë shtoj edhe... Edhe salcën e koncentruar. Salcën? Është një prej zajreve të para që bëjnë anvisat në kulmin e domateve në verë, duke e ruajtur ato në kavanoza, me atë shtresën e yndyrës, apo vaj të ullirit, apo qëfar dëlloj vaj tjetër që të mos myket, dhe ja, e përdorim në gjellë të ndryshme. Pra jep këtë ngjyrën në rastin që nuk e gatuajmë dot dhe nuk kemi ko mundësi për ta përgatitur këtë salcë, si që është këshu bio, kemi ku e gjejmë në dyqanet Konat, sepse gjeni variante nga më të ndryshme, që jelë të ndryshme të produkteve. Është kjo. Pra është një lukë gjellë për person. Duke pasur që në patatet... Na marin dhe pak yndyrë aty. Marin, unë kam shtuar pak më pak.
pak më pak. I vë dhe një pak më pak dhe i vë dhe një kapak. Besoj se fura është gati tani për të vendosur me snikun. E lëm të piqet. Dhe punojmë paralelisht. Nga njëra anë skuqim patatet në vaj të nxehur dhe në anën tjetër. Tamam të duhura, dhe derisa mua më bëhet edhe salca, do t'i shtoj dy gjethe dafine. Gjithë masën e specit të kuq. Pak ose fare piper. Krip, do t'i shtoj mjaftueshëm. Niki, këtu kam. Bëjmë gati edhe majdanozin. Gjithmonë nuk mungon në pra, e kap prej flokësh majdanozin edhe ja. Një ngrim pak baluke. O, pa ja, baluke. Baluke prera, kjo është. Baluke prera dhe baluke mbledhe, pra, sot. Asë njërë s'kam pasur baluke në jetën time. Ja, dhe e lë të bëhet, nëse ju dëshironi, për të pasur shije më ekstra mund të shtone shumë mirë kanelë. Kanela është gjaja më e mirë. Një shkop kanela. Nëse ju, shkop kanelën, nëse ju dëshironi të keni akoma dhe më ndryshet në domate, vendosni disa gosht karafili dhe keni akoma dhe më të përshije. Por, duke bërë gjyveç me patate, mua më humë shia dhe kaloj pak në një tek kima, tek salsa bolognese që e përdoret me pasta, që e largohet. Ajo pak të aromë karakteristike. Filloj dhe i bëj. Akoma dhe më të vogla kubikët, për arsyen e vetme që e kemi thënë, një zjerje më të shpejt. Ju që doni e keni akoma dhe mënge në shpi, mund t'i bëni më të mëdha. Unë i bëjtë voçkla, por të qregullta, jo kubik, të qregullta. Shtoj. Mishin. Me kjo recete do atë zjerjen të avash, temperaturë poshtë mesatares, pra nëse e keni të nënda të alini dikute treshin në fund për të zjerë. Sa më të vogla të jenë, të prerja e mishit e patateve, edhe më mirë, e shtoj dhe këtë pjesë. Pa tjetër që? Kemi dhe majdanozin gjethe, për të jashtuar dhe për të rifreskuar në shije në ngjyra edhe në famje të recetës. Edhe koper do t'i shtojmë? Unë do t'i shtojmë koper majdanoz. Shumë mirë. Do t'i heqë kapakun tani, sepse unë dua që të më zihen. Dua skuqit dhe e risa për momentin që mua më duheshin. Që mos të kërcisin dhe të zinin vënd, është si puna kur ju shkoni në shtrat, dhe risa të zinin vënd ju me një 10 minut, që mos atë e reja. Ne, kemi akoma dhe më të përinë, a shkon me orë. Dhe risa të rehaton dhe të zinë vëndin e tyre në vënd kapakun, më pas, ne i lëm të skuqen ashtu si që janë. I largoj të gjitha këto këtu, mirë, dhe filloj dhe pres bimët aromatike. Pra, dy tufa? Mira, me njëra koper tjetra majdanos, që asëherë nuk mungojnë në tryezën të. Unë shtoj. Koperin, edhe. Në fund fare, unë do heqë, do largoj kapakun, dhe do të shtoj majdanozin e freskët, në fund fare. Pra tani, vendosë. Pra, e kërkon me shumic. E kërkon me shumic, por jo si kur ne bëjmë bagjericën. Vetëm bagjerica kërkon bimë aromatika akoma dhe me shumic. Pra, jo dhe aqë. E do, po jo dhe aqë. Pra, këtu, unë i kam bërë të gjitha gati. Ja. Nëse, ju dhe filloni edhe. Do t'ja ndroj vëndin, sepse ka më fuqi. Patate duhet të forcohen pak? Duhet të forcohen pak, nuk i duhet të thekruara të thekruara, pra ta kena të ngjyrën e verdhë pakës, pra nda hiqeni kapaku. Nëse dhe jetë kapaku, si që shikoni, ja, është vetë modeli këtu që fillon zbutët edhe humë formën. Dhe mua më duhet pak forma,
e patatës. Pra patatën mbasi i keni pastruar, larë mirë, patjetër që edhe lëkura e patatës fërkohet në anën e sfungjerit jeshil edhe me sod. Nëse ju doni që patatën ta mirëmbani, nuk mund ta mirëmbani dot në frigorifer. Nuk mund të pastroni dot patatën ose ta lani patatën dhe ta vendosni. Patjetër që nuk kërkon letër, por duhet të jetë si qepa, si patatja duhet të jetë e hapur në vende të thata dhe të errta. Pra nuk duhet të mbi. Nëse ajo mbi, atëherë është me ato gjurin jeshil. S'na bën mirë. Vetëm për tretjen, por edhe për shëndetin. Ja ti vendos edhe këtë dafinën këtu se të vogla ja, ne nuk më bën ndonjë dëm. Edhe qepa dhe të hudhra, apo jo? Urdhëro? Qepa dhe hudhra kur mbin, që dalin ato filizat jeshile të gjata. Atë mund t'i marrim e t'i përdorim ato, apo jo? Po na ato mund t'a marrim, mund t'a mbjellim edhe na dalin të reja. Absolutisht jo, absolutisht jo. Dhe i prodhojmë të tjera. Ne gjithmonë të hudhra, si që keni parasysh gjithmonë, duhet ta presim e thikë dhe të heqim pjesën e brëndshme të hudhrës. Ajo është e dëmshme. Po, sidomos për ata që vuaj nga urthi, nga problemet me stomakun. Jemi në drejtë përfundimit të recetës, bëjmë një përsëritje, ne do të përfundojmë edhe, do të shtojmë edhe patatet tek salca, koper majdanozin, në mënyrë që t'i vëmë kapakun dhe të ajkose të trashet lëngu. 500 gram mish viçi për gjyveçin, 1 kg me gjysëm patate, 4-5 lug gjelle vaj, 1 kokër qep, 1 lug salc domatesh, speci kuq pluhur, gjethe dafine, krip, piper i zi, majdanoz, shtuam edhe koper për më tepër shije freski edhe vlera që kanë bimët aromatike, erzat po ashtu, në shëndetin tonë. Jemi në transmitimin tonë të drejtë për drejtë në guzhinë për të përfunduar me recetën e gjyveçit dhe për të kaluar tek një tjetër recetë po aq e shijshme. Tre recetat sot i ke qarë. I kam hequr me piruj, me lukë, shpetanej, vrapë këte, gjitha i kam hequr. E lam tek të dyja tiganët, njëra me salcën mishin edhe tjetra me patatet, kështu që thjesht në kam betur që ti bashkojmë njëra me tjetrën, pra patatet i kalojmë tek salca. Dalim dhe duanit që... Duan dhe pak, po ja disa i shofë që janë kuqur të këruar. Kështu si që janë që gjitha. Mirë. Atëre i thamë shumë mirë. Pra i duen dhe pak minuta, po thua ti. Atëre shumë mirë goca këtu, që apëm e me patatet, i lam, i tham, i pasrua, mi prem, në disje, pa disje, në rëthore, gjusë më hëne jo, në vaj bimor, vitamin E. Se përdorim patatën, pra ti i përdor për gatim, ne tjerët bëjmë në i mask, për fytyrën, vendosim kur në dhëmë kokat e bali, kur bëjmë në i vaksin, për fëmijët, kështu që ka shumë përdorimet tek patatja për vlerat që ka. Më ka hipo koha e vaksinave. Më mirë akoma. Nuk jam më bebe. Më mirë akoma. Nuk jam më bebe. Po flasë kur i kemi bërë vetë, po flasë të fëmijët. Po ta shohë brënda vetës e gjenë këtu bebe në vokës. Pa tjetër. Sa do që të shkoj mosha, ashtë më te për ti më banë më në fëmirin. Të theksohet. Po, është i puna sa shumë një kafshët. Jo, jo, së shfarë, më se kraso ato. Po, dë gjo, unë kam, në sekundë pritët, unë të të bindë. Unë kam dy kafshë në shpi. Dhe për dërë sa unë kam dashuri të madhe për kafshët, jo, nuk duhur e njerëzit. Unë e dje që të dhe shë, jo, jo. Po, po, kur unë dua kafshët, i dua, njerëzit të dua dhe i dua, pa të të që i dua. Pra, unë e hedhë posha të hipotezë. Por, ngelem të dashuria dhe pasioni gatimit. Sa më shumë kohë të përkushtoni gatimit, tuaj, aqë këmë në shie. Aqë më shumë të duan njerëzit, po, po, se dashuria ka lënda stomaku. Dhe ta kam betur kjo shpreja në fakt dhe që është e vërtet është. Dhe gjo, a ke vërë në një herë për shumë, a ka të shifte që nuk debatojnë, po kusht thot, jo, do bë një gjithit e gjithat. Si janë të vërtet, po. Por, kur vjen në shtëpi, ti kërkon të mbashin natin më tepër. Po, kur vjen dhe afrojsh dhe shikon atë tavolinën të mbushur me gjyra që ti ke dëshirë, e haroni natin, mua më ka ndodhur. Po marë ta këshila këte ka regjia, rridje me... Tjera, dhe tjera këte. Po ku të dëgjoj më për para? Po mirë tani, si thua di, kemi, sa dit kemi në që s'flasim a vizat, se duat të marë për shtypjen e tyre për recetat sot, për me snikun, për gjyveçin, po pse jo dhe për këtë temën që hapëm këshu rastësisht. Se ti the atë... Zonjën tonë, Zana, sa herë që nga telefonon, kështu ma kërkoj a i bashkëshorti recetën. Kështu që ju presim telefononi, regjia ka vendosur numrin në ekran për të komunikuar me ju dhe për t'ju pyetur pse jo për këtë ditën e sot me meshi, me qëfar e keni bërgjellën. Keni dalë në trek, keni bërë pazaret dhe ne ju presim të ndani këtë ditën tuaj
e kemi të rezervuar këtë hapësirë, ndërkohë kemi dhe një recetë tjetër, a mund t'ja u tregoj unë recetën e tretë? Patatet, patjetër që po. Kishim ca hithra aty, i ke për këtë recetë. I kemi. Ja ti marr dhe hithrat sepse e kemi thënë her pas here që është mbretëresha e bimëve, domos tani në të pranverë, hithrën e përdorim në shumë receta, e përdorim në çaj, në byrek, spili, në krem hithrash e kemi gatuar me tre hana, duke ashtuar në fund fare. E përdorim kështu siç është si çaj, e thajmë dhe më pas e përdorim për më vonë, kështu që jemi njohur me vetit e jashtëzakonshme që ka hithra në organizmin tonë. Sot e sjellim në këtë recetë. E shohim pak në ekran, në tabelën tonë me bashkë me produktet e tjera, në recetën tonë të tretë. Një recetë e shpejtë kjo, ja tek i kemi produktet, një çorbë të bëjmë sot me hithra. Siç e thash, e kemi përdorur në shumë gatime hithrën, sot do ta gatuajmë kështu. Kemi 500 gram hithra, 500 ml qumësht, një qep, 2 thelpinj hudhër, një luk gjelle gjalp ose edhe vaj të dyja, një luk gjelle miell, një kokër vezë, arr muskat, krip, piper i zi. Po e lëm edhe pak sekonda në ekran tabelën në mënyrë që ju t'i shënoni. Produktet, kujdes, zgjidhini të pastra, njerëz të besuar. Hithrat e më pas shpëlajini. Prekini me dorë për ju që vuani nga reumatizma, sepse i keni shërbyer më së miri duarve, këmbëve, mund t'i le t'u djegim pak, thjesht ato kanë vepruar me fuqinë e tyre të jashtëzakonshme tek problemet e reumatizmës sidomos. Elba, ne preke vetë me duar tani kur i lave apo me doreza? Me doreza. Kishe guxim. Jemi kam guxim, kam. Kam guxim edhe për ato kam guxim. Mërë një kules. Dhe ja kam rritur një telefonuese, mi presim cilën zonjë kemi në linjë. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, mirë mëngjes, kë kemi në linjë, kush telefonoi? Ra linja, mirë, këtu jemi ne. Vazhdoni piqni, bashkë me ne patatet, vazhdoni që të telefononi, ose jeni duke pirë kafen. Ne po përfundojmë recetën e dytë të gjyveçit me patate, ndërkohë jemi në hapin e fundit, apo jo Albana, sepse na duhet që të kalojmë tek receta ja. Tjetër. A, nuk do të vazhdosh dhe një zjeri aty. Do t'ja shtosh si për, e kuptova. Mirë mëngjesi! Mirë mëngjesi! Amon, një amon, sa të mira që jemi. Sa po të përmëndëm, sa po të kujtuam. Dhe të testuam a ishë duke në ndjekur apo jo. Të përshëndesim, zonja Zana. Amani, o Miki, më t'i zhje që ato kacurrenat ke flokët, se je shume bukura, shume kacurrena. Faleminderit. Më duket se të kujtova rinin, kur i bonit këshu me bigudina. Me letra, me letra. Apo jo? A që i kom... Kështu i bënit, ëh? Pas në kada majtë në gjithë ka qërrejda. Vetë si i bënit juve në kohën tuaj kërë ishtë të reja? Si i bënit ondet? Me aqo bigodina hekri. Hekuri, ëh? Ishin dhe ato si plastike gri me vrima, me atë lastikën, i mbështil. Ta që pa, po përpara, edhe ke paru kjerë të ashtu kishin hekur. Ashtu, ëh? Ata ka kje më të njera. Po. Se nuk e diqnin flokun. Jo, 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 fare, e dishëm më bukra shumë, dhe pashin. Mirë, ti lëmë tani këto ondet tona dhe kacurelat, kalojmë qik te nga gatimin e se këtë të vdesim. O, Albana, të lumë qim durët, dhe atë e do të aboj ne qërun, atë që ke bo aftë ti. Këto me patate? Po, po, gjuvelin. Pa tjetër që po. Atë të lumë qim durët. Unë ju presë. O, ti artiste. Unë ju presë sugjerime edhe nga ju, edhe, o, Zana, atë bëjnë pytje? Kur ti emisionin nuk e shikon dot, nuk e arrin dot atë televizor. Ose kur ti nuk mund të marrësh dot një recetë sepse të ka hiku receta. Çfarë bën? A hyn në YouTube apo jo? Aty po jo me gjithë, jam deri në ambient me ju aty. Ah, atëre për të gjitha. Ku shpëton gjëra? Për të gjitha ambisa që nuk mund të arrin dot të shikojnë emisionin, patjetër klikoni në YouTube Reze Diell dhe ja ku na keni ne, sikur jemi live. Jo, jo, më mirë të klikimi ju kam unë aty juve.
Nuk në lë pa ndjekur, çdo ditë, thotë. Ambe, ka dhamë disa që arri për shumë... Jo, jo, mune, kam dhejmë që në gjashë, bëj gjitha gjona, të dhe mene me ju. O, zëtë sa mira që jemi. Të falenderojmë shumë. Po, qëfar gatove, zëtë? Pritë, e ne me ju do merë mi dite, prapa ty. Do merë shmet për të mirë, mirë, dakord. Faleminderit shumë. Dreka jote, qëfar ka sot? Qëfar ke gatuar? Kam bëj gjerë me patate, mish me patate. E ke përshë pasionurës tradicionale. Albana. Ju bëftë mirë, e thashtu se tironset. Faleminderit shumë, të përqafojmë. Ditë të bukur, ditë të bukur. Si regjia, kemi një pyetje. Kjo receta jote, mos të quhet kokinisto? Kokinisto? E, ne. Ne, veveos, veveos. Po ku e keni provuar juve regjia këto recetë? Po se ku... Kushtë thot që djemë nuk din të gatuajnë, burat nuk din të gatuajnë? Por më shumë din të hanë, se pasumë. Po! Din, po edhe të hanë më shumë. Din shumë më tepër, e ka më të zhvilluar shqisën e shijimit të shijes. Ashtu, o? Pa tjetë që pa. Po pëse jo, mos e kenë, me gjatë të letëmi që bëjnë gratë. Burat në një hije që eshin ku vendojnë, pika që su bje se nga gratë rojnë. E mëse shumë e vjetur kjo tani se ka ndryshuar kohët. Ja do pyesim, do pyesim me qikë zonjat që na telefonojnë. Ju mirë presim, telefononi.